imam se usenitin, se usen e klasës e parë dhe në shkollës për dërqaqe. Ma në të kësaj video dua të përshëndesin zonësit e një të klasës. Se pari ju uroj gëzuar festën e avetarës dhe të një qershonit. Ndi i pak keqar dhe që nuk kemi së bashku për të festuar këta festat të bukura për ju. Me gjitha të, për mua mbeten një të midhe në zonës të mrekullueshëm. Sa ko keni nisur një rrugë të vështirë, me sfida, por që jam e bindur që do t'ja dini me sukses. Për mua ishte kënaqësi që isha mësuese juaj e parë e klasës e parë. Do të mbeteni në mendje dhe në zemrën time si fëmijë të mrekullueshëm. Shpresoj shumë që dhe ju të më mbani mend si mësuese juaj e parë. Ju dua dhe ju përshëndet. Prindër gjyshe e të dashur, që qëndroni sot tani në gëzimin tonë të madh, luftoni të merrni pjesë. Se shkëpi, si qdo vëgëllush në shumë muri, kemi fest, kemi hare, na i gëzoni sot me ne. Ditë gëzimi dhe hare, festajon fest e papar, që do të mbetet e paraduar për në nëzënset e klasës e parë. Gjithë ngjyra që kam bledhur, gjithë lullet pas ju shkojnë, flutra bletë, letra drurët, që pas kanë sot që po vazhdojnë, Pristi pak do thonë do një, more që thonë në këta fëmija, sot nuk kemi asë në shkollë, që muzika të gumërzhije, vërtit si jemi pranë pranë, si në ditën tonë të parë, po këtë ditën e do të kujtojmë, se me zemër po festojmë, po japim blam të mirë, a betarës mi këson. Unë jam Albion Sedita, klasa parë dhe, shkolla Skënder Qaqi, përshëndesh shokët dhe shoqet e klasës dhe mësuesin time Negjin. Kemi festën e abetarës, shoqes tonë e vërtetë, që na mësoi gjuhën tonë, aq të dashur, aq të shtrejtë. Në shtator filluam shkollën, mirë lexim e shkrim nuk dinim, me dëshirë e zemë mësuam dhe tani e ndjejmë gëzimin, pra dëgjoni prindët e dashur e jeni qëndroni këtu pra në nesh, në gëzimin tonë të madh, ju takon të veni pjesë. Përshëndetje mësuesi Negji dhe shokët e mi të dashur, unë jam Armina Tufa. Gjatë punës të përditshme vështirësi kemi hasur, për to pa qartësi, ndihmën tuaj kemi pasur, shokët më caktuan mua për ndihmën t'ju falenderon, dhe për gabimet e bëra të falur t'ju kërkoj. Unë jam Enes Brahimi, jam në klasën e parë, përshëndes mësuesin time, filloj me dhirëshët. Lapsim sa që di, bëni pike, bëni vi, bëni tjetë, bëni hund, bëni su, bëni dorë, bëni tjetër, edhe një njëri kjo në letër. Pyet lapsim, që kërkon tjetër, një rush edhe një ketër. Që të mos zonja zvej për lapsim sa që di, kushta dhe këtë magji? Përshëndetje, unë jam Dran Qelja, përshëndes dhe shëntime Neqi dhe shoqe dhe shokët e mi. Unë do recitoj Apetare, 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 je e dashur, je tatare, je e mirë, si manar, ëmbël, ëmbël parë. Apetare, libri dashur, ti gjithmonë do jesh nesër, dhe në gjithë librat me radhë, pa të shimë ti e mbretëresh. Se pa të mund të të lezojmë histori e geografi, se pa të mund të të mësojmë asë fizik, asë kimik. Pra, nga klasa e parë fillore, me kurorën mbretërore. Përshëndetje mësuese, përshëndetje prindër, përshëndetje shok dhe shoqe, mirë se keni ardhur në festën tonë të abetares. Unë jam Gjensida Vishkurti. Lete, bukur, bukur, dora ime sa e dhuntur, hap një faqe këte një flet, në përshko një botane. Me ty mendje lartë të shtoj, me ty zemrën e gëzoj, dhe e zove kulturon, a betare. Lete, lete, bukur, bukur, dora ime sa e dhuntur, hap një faqe këte një flet, në përshko një botane. Me ty mendje lartë të shtoj, me ty zemrën e gëzoj, dhe e zove kulturon, Abetare, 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 si ma djeli, nga gritare, vjet në
e zoke fluturoj atetare. Te mete bukur bukur dora i me sa e lutur hap një faqe të një flet në përshko nga bota vet. Me një mendje lartë të soj, me një zemrë një dëzoj, do e zoke fluturoj atetare. Përshëndetje mësuese, shokë dhe shoqet e mia. Unë quhem Lois Lamja dhe pse jemi larg, unë ju uroj gëzuar festën e abetares. Unë mbretëresh mund të jem, por dy fjalë dua t'ju them. Veç me mua zbëhet punë, jeni ju prandaj jam unë. Shumë mirat për gëzimet janë mbretëria ime. Kur fëmijët nuk mësojnë, mbretërit s'kam pse mbretërojnë, por nga fjalët që dëgjoj, mbetet veç t'ju falenderoj. Tare soqja jone, ti nuk ikën për gjithmonë, vetëm shkon, të pushosh në shtator të rifilosh. Jo me një klasën tone, me ne skepse me vazhdojnë, për përvogiluse gjithë veqare që do vini në klasë të pare. Bitare, libri, parë të ruaj me ndashuri në faqet e tua, gjithdo dit më sua nga ti, ti për dje ti e buronja, qumësht nëne, ke në shkronja, qumësht nëne, fjala e ti, erë lulesh, dalë dhe deti, erë mjarë të lulesh, pjesht qërë, por dhe spec edhe piper, në u dashtë ndo një herë, abetare, libri parë, ti mësove shkencëtar, ti mësove shashkëntar, dietar dhe buqnar. Në kralorin tim, tik-tak, tik-tak, në gjithë gëzim. Tik-tak, tik-tak, në kralorin tim, tik-tak, tik-tak, zemra gjithë gëzim. Me orën do vrapon, zikja, zikja të ngëllon, zikja, zikja të ngëllon, zikja, zikja të ngëllon. Mirë papshim, Mami! Pa harruar je për ne, o e shtrenjta abetare, për t'u vlete historia e luftave qindra vjeçare, popullin e ka luftuar gjatë shekujve për lirin, dhe me etje ka mësuar e ka çmuar diturin, na imi me azetar e me durim të madh punuan, për poshën jetën tanë, për gjuhën e bukur që ne flasim sot, e shkruaj. Pafshim, po kërme dhe një gjë që dua t'ju them, ju dua të gjithve dhe ju përshëndes shokët e mi dhe shoqet e mia të klasës së parë. Dhe të përshëndes edhe ty, mësuese Nexhi. Pafshim. Abetare fort të dua, me ato kënjët e tua, mendja ime unë dritua, dora ime unë më tua, se tani ditë të letoj, kruaj bukur e të letoj.
Përshëndetje, unë jam Fabiola Galiu. Përshëndet mësuesin, shokët dhe shoqet. Gëzuar festën e abetarit. Një ditë Greza pankoj, pse si Bleta nuk trajtoj, pse i bëjnë betë shtëpi, pse mua asë më do njeri, thoshte Greza duke qarë. Unë si Bleta asis nektar, unë si Bleta të pëckoj, pse si jam Bletë se kuptoj. Kam dhe via, kam dhe fletë, trupin e kam, kretë si Bletë, përse Bletën e pëqenë, kurse mua në urejtë, ti si Bleta e vërtet, por në pomble të sinqet, ti i mbush hët me balë, kurse Bleta plot me mjaltë. Libra të tri në radhë radhë, presin dorën që ti marë, presin dorën ti shfletojë, presin syrin ti letojë. Sa për radhë rinë aty, eja ti këndën të dy, sa figura, sa të rëgime, duan të hyjnë në botën time. Libra të tri në kra për kra, cili radhën son të ka, sot i pari, mirë më mua, si që më do dhe unë të dua. Fleti dyti, posh në gjam, punë radhën, kur e kam, libra tri në radhë radhë, presin dorën që ti marë. Përshëndetje shokët në shokët, dhe ty mësuese dashit, unë të përten vjeshën e një që shokët. Mësuese dhe unë, ty të për ju përkën, sa shkonja ka alfabeti? Ja ta një do të tregoj, shkëtim në lore janë 29, e zanore janë 7, u t'im bledhe në shpeti gjemë, shkënja bëjnë 36. 36 margaritare, janë të rrët për klasën e pare, kur zja të lezoja fare, asë në fja në atë ka. Në ish në park, një ëmbëltore, kishte shurup dhe akullore, me manafera e flokëbore, o sa të mira, të tërë që vinin, gjithë të lëpinin. Një ditë kur doli djeli që lart nga qieli, në shkon arushi në ëmbëltore e në kërkon dy akullore. Akullore në parë, miku arush e përlau bashk me kaush. Akulloren tjetër, mbushu plot me borë, për mamin e kish blerë. Shpejt vrapon tja shpirë. Miru pashim! Diçka për shkonjat mendoj të tregoj, se prindërit dhe gjyshërit kanë qef të na dëgjojnë. Ju kujtohet që këtë mi, ku shkonjën e par filluam, kur të gjithë një zëri, tingullin a shqiptuam. Shkronjën a e mbajment mira, a jos më kalodhur fare, më kujtoj libën e par të paharuarën abetare. Në gjdo gjuha të botës mbarët, ajo aja është e parë, dhe si tingull dhe si shkronjë, rinë kryje për si zonjë. Por si valja i brigu të detit, por si gjama rëfes gjetare, por si ushtima një tërmeti, një ashtu është gjuha jonë shqiptare. Përshëndetje, unë jam Amiraldo, unë përshëndes mësuesin dhe shokët e mi të klasës. Unë do të recitoj vjeshën e shkronjës bë, kurse unë bëja jam pakës e vështje, por të gjithë mi në shkruajnë bukur e mi. Me bë fillon babi, është e vërtet, unë jam e dyta dhe në alfabet. Një përshëndetje të veçan, kam për babin tim, profesional vetarit i bë një plantim. Do të mësuj shumë, ishte shalom dhe ti, do të jem e regull në shkollën është. Sa i rabeli, në ka marrë mali për mësusën, për shoqit edhe për shokat. Bidega në mullës me herdi një zokë, ciu të ciu me sa të kam shokë, a betaren zogur në dore e ma pa, nëse dhe mua ambër nëse, dhe ne filluan që aty me zë, a i ciu të ciu unë a bëca. Përshëndetje, unë jam Alis Koka, jam në klasën e parë, jam në shkollën Skënder Çaqi, mësuesja ime quhet mësuese Neçi. Përshëndes të gjithë shokët e shoqit e klasës time, ju uroj gëzuar festën e abetarit. Po mos je nëna, zë ishim ne, zë lindi i shkronjat, as kërkumpi dhe zë kishte lodra, balë dhe këmë, e po mos kisht jetë, po mos kisht nëmë, zë ishte djeli, yli dhe hëna, e as kërë nëna, po mos kisht nëmë, bërda dhe mështime, në lëzëm jo këmë, këra me shlejnë për të mirë nëmë. Libra tri në radhë,
Presin dorën që ti ma, presin dorën ti shpjetoj, presin syrin ti ledzoj, sa po rala rina ty, e ja ti këndor të dy, sa figura, sa tërgime, duan të hynë në botën time. Libre të rinë kra për kra, që li radhën son të ka, thot i pari merë më mua, si që më do dhe unë të dua, pleti dyti posh në gjam, po unë radhën kure kam, libre të rinë radhën radhë, presin dorën që ti ma. Jo pasim. Unë jam Jordi Qelidi, dhe sot do them vjeshën për mami. Mami e bukur me një rrëtja son, me vellën e parë, qëllë i me në qonë. Ti dhe hëna da, sot më sërën pak, për këdhegja jote, që në shpirë që jojë, më bëjë që pranë të i, ju dhe ti nga sojë. Mami gërësuar e klasës së parë D. Dhe falenderojmë mësuesen Edhin për gjithçka që ka bërë për ne. O çfarë zjarri kam në gjinj, një flamur kuqe zi, krena ri për Shqipëri. Në festa e në gara, në bafla ke zjarr na prinë na ndrin flamuri kombëtar. I erritur, i ndritur në luftra për liri, në emër në zemër dy ngjyshi kuqe zi. Ty flamur të duam shumë, ti për neje në babë për të gjakëm derdhim lumë, o flamuri kush me shkab kënga reje, on bidet në biqytet e fushëmal, për flamurin e vërtet për të shtrentin ideal. Minnesota. Я на всякое амфита, Эко малеким блигора, Парадеком гасемора, Эко малеким блигора,
Për dhe dretën gështja mora Dhe më ta një dhja dhja është Kosova është Shqipëria E si dhe më qitelia Osta e madhe është Shqipëria Dhe më ta një dhja dhja është Kosova është Shqipëria Resi zemër shiftelia, osa e madhe, o Shqipëria. Unë quhem Emile Kapnici dhe birësha ime është Haje. Mos më gjithni shërqeni, se kam shumë gjithni. Edhe që shkolla, hi-hi, që shkolla e që shpazor, se jam Haje, Me humor, ma një e bëhem ha, jashkëm gazin, ha, ha, ha. Ma një e bëhem ha, qërsi gjyrshi, ha, ha, ha. Jam nuk tale, nuk lasko, ha pa mua, qesh një tot, ha pra jemi, jemi pra, e shikoni, ha, ha, ha. Lidhë të dhe me përshën tjetër. Abetare, abetare, si ma gjelën në dritare, lehte, lehte, bukur, bukur, dora ime, sa e luntur. Hem një farqet, si në fletën, në përskronja, bota veto, rjen në fjallë, plot kumbin, gjuhë e lashtë, e vendin tim. Le të filloj me fjersën në këngën tjetë. Tik-tak, tik-tak, në fkarorin tim. Tik-tak, tik-tak, se më që të gëzim. Tik-tak, tik-tak, në fkarorin tim. Tik-tak, tik-tak, se më që të gëzim. Me orën të blakon. Përshëndetje, unë quajmë Gresi, përshëndes shokët dhe mësuesën. Ja, shopi në shtëpi dhe buzët i varapas, të me mami më zëluaj, dhe të më shkirë në një dhe shkuroj, isha e vogël në ko përshkoja, ose shumë kukullat i doja, isha shes me të të ria, dhe fërvat me të të flia, në shtëpi lash, kukullon, kukullon, bukurosh. E përsa e përsa kërë përsa e lashtë në qasë. Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Stivi Gjani dhe shkolla ime ka emin Shkëndër Qaqi. Dhe që e pa fjale që mua më shkuan e u dëmëtuan që mua më mësuan Diturit dhe dashurit në sytë të tyre qeta, ato ishin gëzimi, ato ishin vetë qeta, nga i tritëm u dashë për mes dësime, për shetë të tyre që mos kemë përëndime.
Suseneci, kjo është për ty. Përshëndetje, unë jam Emi e jam në klasë të parë D. Unë i dua shumë nxënësit e klasës e vëzhgueshën time. Le të fillojmë. Kur ishim të vegjël, më shumë bashkë qëndronim, qanim edhe spushonim, por tani jemi rritur, takohemi rallë. Rallë pas shpikalotin në këtë klasë të parë, por këta vogëlush, pikat mi harruan, as të papritur në emër shëndruan. Përpafshim! Përshëndetje, unë jam Elion Gjoni. Përshëndes me thuesën ti menegje dhe të gjithë shokët edhe shokët e klasës. Gëzua fesën e abetares, pa shiko një shkërën time, a nuk dritë plëti e shi, fjallë e bukur për të gjithë, e me një bukur Shqipëri, sa të dua Shqipëri, sa me mangi, e sa dëshirë për të gazë e dashori. Unë zemë më këmbirë, se për mua dhe i një lullë a qëvërë, sa nuk gjëllët për mi dhe shpirtin tim për të ma shyre. Të ku që ka flëmurit, me shqiponjë me dy krerë, në e pëmën më të bukur, jam shqiptar më dhe sënderë, ndaj për e për shdo feste, ves me gaz një dus të kuqe, më thët mami, fytur qeshu, ti më e si lullë kuqe. Unë quajmë Soeni Drizaj, sot do prezantojmë vjeshën e abetares. Kur u zgjova në mëngjes e dëgjova një këndes, fort këndon të kikiki dhe më mësoj tingull të ri.
këtë shkronja baj mund të mirë, gjeli ma kujton pak dhirë. Abetare, abetare, sil ma djeli në dritare, letë, letë, e bukur, bukur, dora ime sa e lumëtur, hap një faqe, kthe një fletë, në përshkonja bota vetë. Unë qojmë Rejani Stari, përshëndesim susën e gjithë, shokët dhe shoqët. Abetare, abetare, stimba djeli në dritare, lete, lete, bukur, bukur, dora ime sa e lumëtur. Ani të sem, djeshën e shko një zhë, zhëja jam e zhurë më dua, por tani, heshturi, alfabetin bime mua, s'ka më trengull të ori. Në fundi t'ju përqet, u zembarë, o fëmi, rrugu një e pa që djetë, dita t'ju bëhet një mi. Përshëndetë, unë që mërë se një mabë, në shokë, shokë, dhe zë shëndëtë të dashë në legjën. Sot do të recitoj dy pjeshtat të abetares. Dje në zemër ka që gëzim, ku ju shokë të qeshë në sot, dhe në këllaj zërin tim. Të lutem sot o zot, mbloj fëmijër që vëdar, riti riti këta zot, të mos t'i qenë kurë të gjarë, të mos t'i jenë shoqë në shoqë. Abetare, abetare, si ma djeli në dritare, lete, lete, e bukur, bukur, dora ime, sa e lumë të lak me faqe të një plek, në përshkronja pota vetë, dhe më fjallë të kubi, gjua e dashët e vëzitim. Unë jam e së moqi, abetare libi pare, më di gjonë se kam të shale, më së pëndashë do një herë, të kam gjisë të kam qërë. Bërëve vogë të kam panur, po ashtu si më do mua, nga të gjithë liba të tua, dua miqë, dua shokë, dua këtë të shtrejnë të tokë. Përshëndesh, që më sentime në gjithë të gjithë shokëve dhe shoqet. Prisni se nga mëndja në doli, por mësue se nësë kush foli. Në këtë ditë të gëzuar, ne atë falenderojmë, që me... Durje me palodhe, apo që nga mësoj, ju falenderojmë dhe ju prindër, që gjithmonë kur mësuam dhe pse shpesh qem të pabindur, ju përsëri pranë na qëndruat. Përshëndetje, unë jam Eridiona Bilo, jam 7 vjeç. Fjala është e vogël shumë, disa shkronja, disa rroke. Ajo rjedhë si mjalt e qumsht, midis miqve, midis shokëve. Fjala është e vogël shumë, dhe e ashpër dhe e brishtë. Ingri valet për të shkumë, ku vërsullën bja e miqt. Fjala është e vogël shumë, të mbërson në vrejt si plumbi. Fjala është një urë që të brigjet e një lumbi. Quhem Elio Shullani, së pari do përshëndes mësuesin time, të dashur dhe shokët e shoqit. Ju dua shumë, jesha ime është abetare e shtrenjtë, kur dhe ta haroj, shumë libra të tjerë do t'i preke me dua. Po abetarje do mbetet libri më i çmuar e bashkë më të mësuesi e parë për rrugën tonë të jetë dëngelit fanarë.